strætóhend burgosúrit er radikalisúar. Það burgosúrit tílat kann margis nú júftræti húaja, tílust trætími týra branda búrgjafet Kosovas. Pón í sjónu tóna kemur í númur të konsiderushëm të burgosëve cilët janë të dënuara po janë në hetime për marrin pjesë në luftat e huaja apo personat e radikalizuar. Pjesa më e madhe e tyre janë për shkak të sigurisë në Burgun, sigurisë në armi, po kemi edhe në institucionet tjera. Na kemi një bashkëpunim shumë të mirë me i qëtapin Amerikan, ambasadës Amerikane, që më taj kemi bo planet rrëth trajtimit, rrëth trajnimit e stapit që të punojnë me ta. Njëherit kemi edhe një marveshtje mirë kuptimi me bashkëpunim islame të Kosovës, që t'ju caktuohet literatura e cila është që ndikon pozitivisht të ta, edhe caktuar një mamë cilët janë të reformuar edhe që majnë ligjrata, majnë biseda në ta. Edhe nuk pajtuar më disa media që janë përvëndësu kinëse ka radikalizem në për burgje. Unë mund të thamë që ata janë burgosët cilët i respektojnë regullat. Gjermëtajnë nuk kemë pas asë një problem në ta, edhe në vardëmësi, por mas probleme kemi pas për të mendojmë për jetën e tyre post-penale, që kur ta kryjnë dënimin që ata njerëz të akomodohen mirë dhe të kryojnë pushtet që mos shkojnë përsëri në luftat e huaja pa kuptimta. Si e vlerësoni gjendjen e përgjithshme në përputhjet e Kosovës, cilat janë sfidat, problemet më të shpeshta me të cilat ju ballafaquheni? Gjendja e përgjithshme në shërbimin korrektus është e mirë, si në aspektin e sigurisë, si në trajtimin e të burgosëve gjitha kategorive. Mirë po, krahas trajtimit, krahas kemi edhe probleme, cilat duhet të i kaluun vitin ashëm, kemi munges bugjetit, kemi, kur thamë munges bugjetit, në kuptohet që kemi munges të pajisjive për siguri, mandej për ushqim do të më pas më tepër, për nisin ekonomike, për punësimin e tyre, në vend të punës me që nuk janë të bëllshme ato që ndaja më dhamë si kompenzim për punë, do atë janë një mori probleme është cilët i kemë para poa në vitit në ashe me kërkesën e re për bugjet, edhe nëse e besoj që aprobohet gjenja në shërbim korektus Kosovës, besoj që ka me u zhvillu edhe ka me qenë nivellin ma duar. A prisni për krahje më të madhe institucionale këtë vetë për burgjet e Kosovës? Me arin e Ministri 3, këna ka premtu edhe shkje që është shumë i angazhum edhe në rritin e bugjetit edhe në rritin e infrastrukturës edhe kemë besim shumë të madhe që vitin ashëm do të ketë rritin e bugjetit e që rritin e bugjetit në kuptan që përmisimin gjitha segmenteve të shërbimit korektus të Kosovës, edhe për pranimin e oficerëve të rinj, edhe për pajisjet e sigurisë, edhe për zhvillimin e njësisë ekonomike, edhe me rritjen e buxhetit në kupton që edhe sigurohet akomodimi i tyre më mirë edhe për ushqim edhe për gjithë.